Mirëse erdhët na disa dashur shikues, këto janë zhvillimet kryesore ditës. Komisioni parlamentar që do të hetojë koncesionin e check-up-it dhe atë të serializimit nisi punën mes debatesh ku demokratët pretendojnë shpërdorimin e 200 milion eurove. Nga kryeministri Rama, ish-ministra të shëndetësisë deri të drejtuesit të qendrave spitalore dhe prokurimeve publike pritet të thirrën si dëshmitar në këtë seancë brenda muajit qershor. Albana Pico largohet nga drejtimi i QSUT-s, në vend të saj emërohet Almacani, e cila deri më tani mbante detyrën e nën drejtoreshës së sanatoriumit dhe shefe reanimacionit në këtë spital. Apeli posaçëm shëndrozoi kërkesën e ish-kryeministrit Sali Berisha për ta lejuar për të marrë pjesë në kuvend. Avokatët e konsiderojnë këtë vendim në shkelje të kushtetutës, ku sipas tyre veprohet me dirigjim. Lehtësimi në taksimi atyre që kanë rroga më të larta rrezikon të kthehet në barr për ata me paga më të ulta. Ekspertë kontabël mendojnë se ndryshimi paralajmëruar nga kryeministri Rama do të prish skemën e taksimit dhe barazinë. Rusia ndërmori një vajtë e egur bombardimesh kundër Kievit pasi akuzoi atë për bashkëpunim me terroristët e sulmit në Moskë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës paralajmërojnë se në Ukrainë po përdoren raketa hipersonike. Franca shpall gjendjen maksimale të alarmit për terrorizëm. Shohim këto lajme më të zgjeruara. Komisioni hetimor për koncesionet në shëndetësi nisi punën këtë të hënë. Për 4 muaj me radhë, 15 deputetë të mazhorancës dhe opozitës të ndihmuar edhe nga ekspertë do të hetojnë për koncesionin e check-up-it dhe serializimit, që nga opozita cilësohen si kontrata korruptive. Rikthehen hetimet parlamentare. I fundit ishte ai pranverës së vitit 2022 për aferën e inceneratorëve. Marrveshja mes mazhorancës dhe Partisë Demokratike të rithemelimit, pas muaj shkasi në parlament, tregoi këtë të hënë produktin e saj fillestar. Komisioni hetimor për koncesionet në shëndetësi nisi punën, pavarësisht se mes dy kaheve ndasit ishin të dukshme. Kryetarja demokrate e komisionit, Albana Vokshi, e cilësoi arritjet e opozitës, hetimin e kontratave koncesionare të check-up-it dhe të serializimit në shëndetësi. Premtimin se pas 4 muajve pun, do të dalin në pa të gjitha shkeljet e pretenduara prej tyre, nën kryetari socialist Plaren Dreca e quajti paragjykim. Vlera e dy koncesioneve që do të shqyrtoj, qoftë në mënyrën e dhënjes, qoftë edhe dokumentacionin e tenderit dhe zbatimin e tenderit, kalon vlerën e 200 milion eurove. Në këndvështrimin tonë, nuk është vetëm shpërdorim detyre, por është korrupsion në nivelet më të larta dhe në të gjitha nivelet, më të larta në të gjitha nivelet e qeverisë, në gjitha institucionet. Referuar atyre deklaratë që u bëtë, praktikisht dele qarë që ju keni parajgjukuar gjithë vërmëtërin e këti komisioni. Nëse ju vioni më tutje, apo antarë tjertë këtë komisioni, kanë se cila prej palve, të të konkludoje për akoma pa filluar puna e komisionit, praktikisht keni fyër një parim kushtetues që është aji i respektimit procesit rregulligjor dhe mos parajgjukim një çështje. Prania Plaren Drecës në komision shihet në konflikt interesi nga opozita. Zoti Dreca, a ka konflikt interesi një herë vet që ndodhet në këtë komision, sepse një nga gjërat që duhet sqarojmë gjithë ne këtu është të deklarohen para se të konstituohemi që a kemi konflikt interesi. Për mua ka konflikt interesi sepse ka qenë avokati i njërit të prej të akuzuarve në koncesion. Dhe sa i përket konfliktit interesit e ndëruar zonja Zhupa, do ishte mirë që parë se të vini këtu të këptonit e jërë se kush është më në konflikt interesit, unë apo kryetarja komisionit që është kallëzuese. Pra është kallëzuese. Nëse do kishte vend për konflikt, do ishte kryetarja komisionit këtu që është kallëzuese. Pra ka krijuar bindje. Kur bën kallëzim, krijon bindje plot. Ishte vetëm mbledhja konstituimit të komisionit, por dhimi i takimit nën klim tensioni solli kërcënimin e parë për bojkot nga ana socialistëve. Nuk është përgjësia jote. Jo, është përgjësia ime e asaj që them. Zoti Dreca. Mos më ndërprisni. E kuptoj detyrën e vështirë që ju ka dhënë. Mos më ndërprisni. Futuni në thet dhe mos më ndërprisni. Edhe një herë. Mos më ndërprisni, ju lutem. Do t'ju ndërpres sa herë që juve të mos e thoni të vërtetën deri në fund. Nëse doni ta bëjoni kështu, unë e kam shumë thjesht vendimarrjen dhe jo rikujtoj dhe ja vendimarrjen, unë nuk marr pjesë në këtë lloj komisionesh. Cilat shkelin haptas dhe dënojnë procedurën e rregull ligjore brenda komisionit. Debatet nuk munguan as për miratimin e planit paraprak të hetimit, ndërsa pritet edhe caktimi i ekspertëve nga të dyja palët. Kryetarja Vokshi kishte bërë gati dhe listën e dëshmitarve, duke nisur me kryeministrin Edi Rama,
dhe ish ministrin e shëndetësisë që lidhi kontratat koncesionare, Ilir Beqaj, i cili vion betejën e tij në SPAK. Grupi punës i dakordsuar mes mazhërancës dhe Rite Melimit pas konstituimit pritet të nisë punën me projekt ligjin amnestisë penale. Në këtë mekanizëm, kur i kthehen dy negociatorët e zgjedhores, Gjiknuri dhe Bylyk Bashi, pritet të diskutohen fillimisht propozimet për amnestinë, ku për të marrë votat e opozitës Partia Socialiste do të rishikojë të gjitha veprat për protestuesit për t'i përfshirë në dokumentin që do t'i drejtohet parlamentit në prill. Amnistia penale pritet të jetë dokumenti i parë në tryezën e grupit të punës ngritur si mekanizëm pashë nga Komisioni i Ligjeve me Socialistëve të Ramës dhe Demokratëve të Berishës. A2CNN mëson se mazhëranca është tërhequr nga propozimi për të amnistuar të dënuarit nga gjykata e posaçme. Burimet bëjnë me dije se do të zgjerohet edhe numri i protestuesve që do të falen. Partia Socialiste ka pranuar që përfitues nga amnistia të jenë jo vetëm të dënuarit për tubime të paligjshme, por edhe nga kategoritë të tjera të veprave penale, siç janë shkatrimi i pronës me zjarr dhe goditja forcave të policisë. Shumica e majtë do të jetë hapur për të ndërhyrë për këta protestues, por sipas burimeve nuk do të ketë tolerim nëse për veprat ka patur pasoja të rënda. Pasi të diskutohen edhe elementet e fundit në grupin e reformave, projekt ligji pritet të drejtohet seancës në javën e parë të prillit për të marrë votat e opozitës dhe shumicës. Ndërsa demokratët janë në pritje të antarit të Lulzim Bashës për të bashkuar me Oer Bylyk Bashin dhe Erisa Xhixhën, edhe socialistët janë ende në dilemë për emrin e tretë. Përballë opozitës do të ulen Klotilda Bushka dhe Damian Gjiknuri, ndërsa karrige e tretë pritet të ndahet mes Toni Gogut dhe Plarin Dreces, të cilët pas marrëveshjes kanë dhe dy role në komisionet hetimore për të dhënat e sistemit TIMSS dhe sterilizimit dhe check-upit në shëndetësi. Sipas burimeve nga Kuvendi, kryesia e Komisionit të Ligjeve ka marrë një vendim për ngritjen e grupit të punës, duke i dhënë në këtë mënyrë dritën jeshile për të marrë me ligje që kërkojnë 3/5 e votave të deputetëve. Teksa pritet miratimi i amnistisë, pikpyetja më e madhe është mbi reformën zgjedhore. Deri ku do të jenë të gatshëm të shkojnë socialistët dhe demokratët me ndryshime që do propozohen? Teksa nuk kanë heshur dorë as të herë nga dim se legitimitetin e mandatit të gjatshkës duhet të caktojë trupa kushtetuese. Çdo vonesë më tejshme e kësaj çështje do të ishte dhënimi më flagrant që Kuvendi ka bërë kushtetutës në 33 vite, si dhe një mesazh i qartë i vullnetit politik të mazhorancës socialiste për çimentimin e kulturës së pandëshkueshmërisë, përmes ofrimit të mbrojtjes politike ndaj deputetëve të mazhorancës dhe pengimit të zbatimit të vendimeve të gjykatës kushtetuese. Opozita kërkon ndërprerjen e mandatit të Olta Gjaçkës me argumentin se bashorti i saj ka përfituar statusin e investitorit strategjik për ndërtimin e një resorti në dhërmi të Imarës. Pron kjo e cila është edhe arsyeja se pse kryetarin e detyrë Jorgo Goro përfundoi prapahekurave i akuzuar për shpërdorim detyre dhe falsifikim dokumentash. Ky rast merr për masat e një mbrojtjeje të pastër politike dhe pengimit të drejtësisë, po të mbajnë në konsiderat edhe të dhënat e hetuara dhe të bra publike nga SPAK. Nga ky hetim rezulton e provuar se pronësia mbi tokën është përfituar me dokumente tërësisht të falsifikuara. Çështja e mandatit Olta Gjaçkës për një vit i mbahet në sirtaret e Këshillit të Legjislacionit, organi i cili nuk ka hartuar ende raportin për zbatimin e vendimit të gjykatës kushtetuese. Apeli i posaçëm ndrozoi kërkesën e ish-kryeministrit Sali Berisha për ta lejuar që të marrë pjesë në kuvend. Avokati Gent Gjokutaj e konsideron këtë vendim në shkelje të kushtetutës ku sipas tij veprohet me dirigjim. Gjokutaj konfirmon ndërkohë edhe gjyqin ndaj Home Office në Angli për shpalljen e ngrata të Berishës ku së shpejti sipas tij do të ketë një vendim. Sot u vërtetua për herë të dytë shkelja e kushtetutës së Republikës së Shqipërisë, shkelmimi i saj kësaj radhe nga gjykata jo vetëm shkallës së parë, por edhe apelit. Dhe sepse siç e dini, këta sy që shikojnë dhe këta vesh që s'dëgjojnë, po me regji, jo se kanë defekt në organ, këta kanë shkelur kushtetutën e Shqipërisë sepse zoti Berisha nuk është një punëmarrës i cili trajtohet mbi bazën e ligjit të burgosurve apo të arrestuarve, siç thon gjykata. Ai trajtohet në kushtetutën e Republikës së Shqipërisë në rastet kur mandati mbaron apo ndërpritet. Dhe në asnjë pikë të vendimeve gjyqësore nuk përmendet ky rast. Sigurisht që kërkesa për lejen, dhënien e lejes për zotin Berisha për të vajtur në kuvend është një kërkesë e pjesshme. Kërkimi jon kryesor është lirimi i zotit Berisha. Lirimi i zotit Berisha pasi nuk ka vepër penale, nuk ka akuzë, nuk ka prova. Këto janë shtyllat që e mbajnë një proces në këmbë. Këta
kanë vënë trupat e tyre për ta mbajtur në këmbë. Dua t'i denancoj që ne kemi bërë një set provash, të cilat bëjnë rrugën vajtë ardhje, i bijem këtu dhe nuk i pranon spaku. Nuk i pranon spaku. A keni ju një koment në lidhje me një proces gjyqësor që zoti Berisha ka hapur ndaj Britanisë së Madhe dhe po zhvillon atje ku shpallin u grata nga ky shtet? Absolutisht, zoti Berisha ka bërë kërkimin në Angli dhe pritet një vendim nga gjykata angleze. Lehtësimi në taksimin atyre që kanë droga të larta rrezikon të kthehet në bar për ata me paga më të ulta. Ekspertë kontabël mendojnë se ndryshimi i paralajmëruar nga kryeministri Rama në skemën e taksimit do të prish barazi në këtë të fundit. Kush ka rrogë më të lartë do të paguaj më pak taksa. Me argumentin se me nivelin aktual të shërbimeve qytetarve nuk mund t'ju merren kaq para, kryeministri Rama paralajmëroi ndryshime në sistemin e taksimit. Tani kemi një projekt që besoj në maqershori do ta materializojmë për të ulur tatim fitimin e të ardhurave për ata që i kanë pagat më të larta si punonjës. Aktualisht për pagat deri në 50.000 lek nuk paguen taksa, ndërsa për ato deri në 60.000 lek paguet tatim në masën 13% vetëm për shumën mbi 35.000 lek. Po aq paguhet për pagat deri në 200.000 lek, ndërsa për ato mbi këtë nivel, tatimi shkon në 23%. Ndërhyrja e paralajmëruar nga kryeministri Rama pritet të prek pikërisht këtë fash. Kjo kategori e cila do përjashtohet, sigurisht përbën një zë shumë të papërfillshëm në buxhetin e shtetit. Nuk ndikon, nuk është indikator, është më shumë një kredo sociale, është më shumë një qasje pozitive që do të kemi ndaj grupeve të interesit për trajtuar në mënyrë të barabartë, për mëskruar parabarazi të natyrës fiskale. Por lehtësimi një kategori asaj me rrogat larta për ekspert kontabël rrezikon të kthehet në barr për ata me paga më të ulta. Sigurisht që kushdo të dëdonte një tatim sa më të ulët. Çështja është a krijon ky ligj një barazi të mënyrës se si tatohen jo vetëm subjektet, po individët, kryesisht se fokusi është individët. Një parim tjetër që është koncept ekonomik, që është e ardhur nga kapitali dhe e ardhur nga puna. Janë dy koncepte që janë baza ekonomisë. Nëse një ligj mundohet të bëjë artifica dhe ngatron këto dy koncepte, atë krijohet pabarazi sociale në mënyrë të tatuarit. Të ardhurat nga paga individëve dhanë kontribut të rëndësishëm në mbledhjen e të ardhurave sikur më parë gjatë vitit të shkuar. Të dhënat nga Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve tregojnë se gjatë 2023-shit u arkëtuan gati 58 miliard lekë nga tatimi mbi të ardhurat personale. Në raport me 2022-shin kjo shumë u zjerua me gati 7 miliard lek apo 14.4%. Ish-ministri i Financave Erben Malaj tregon në CNN se ku duhet të ketë kujdes qeveria me propozimet që bën për taksat, duke treguar pozitivitet dhe negative të e-propozimit të Ramës për uljen e tatim fitimit, Malaj tregon se për llogaritjet në asnjë rast nuk duhet të jenë vetëm matematike. Qeveria duhet të bëjë këto ulje pa cënuar stabilitetin e financa publike, ose borxhin e madh që ne kemi të skemat e sigurime shoqërore. Qëse unë do të jepja dy shifra, në skemat e sigurime shoqërore, do më deficiti është mesatarisht rreth 50 miliard, që do thot 500 milion dolar. Pra, ne paguajmë pensione nga taksat. Dhe këto diferenca shkojnë nga 6 deri në 65% të investimet të brëndshme të bugjetit. Pra, kaj shumë ne na hiqen lekët nga përdorimi për prioritetet tjera dhe prioritet në botë për një zhvillim të ndryshëm është arsimi, shëndetësia, që rritë produktivitetin dhe të bënë më konkurues. Ato që ka të në kryeministri parë, si ishte ka barazuar tatimin të ardhën me tatimin e punës, realisht nuk është ashtu. Tatimi të ardhëve që ka tatim progresiv, se vetëm të kemi progresiv, ne të vëshën e kemi të njëjtë për gjithë, 19%. Tatimin e fitimin për komandit 15%, kështu që aty unë nuk bje dakord që tatimi të ardhëve barazohet me tatimin e pagës, dhe ky duhet të jetë, në qoftë se është kështu, duhet të jetë një shqetësim për politikë bërësit, sepse shqiptarët duhet të kenë mundësi të fusin qarkullim ekonomik pasuritë e tyre, punën e tyre, dijen e tyre, çdo gjë që ata mendojnë se sjell një të ardhur. Dhe ky jo rastësisht quhet tatim mbi të ardhur, sepse nuk përfshin vetëm pagën, përfshin edhe çdo të ardhur tjetër që realizojnë
individet që janë subjekti këtij tatimi. Bledja e ardhur është si heqja e pendëve të një pata ose një rros, por ata që me madhësin thonë kujdes kur hiqni pendët, mos hiqni dhe lëkurën, se pasaj nesër nuk do ketë riprodhim. Një vend nuk mund të bëhet i pasur me qytetar të varfër. Është bërë detyrueshme që të rishikohen fashat e pagës për dy arsye, për të varfrit dhe për klasën e mesme. Për të varfrit për shkak se ne kemi pasur vite me inflacion shumë të lartë, dhe sidomos inflacion ushqimor. Ne në qofë se nuk kemi klasë të mesme, në të gjithë botën është provuar që zhvillimi që ndryshme i në vëndin nuk mund bëhet në disa kompani të mëdha. Alma Cane do të jetë drejtoreshe e re qendrës spitalore universitare Nën Tereza që zëvendëson Albana Ficën, e cila u largua nga kjo detyrë. Emërimi i saj u bë nga ministria e shëndetësisë Albana Kotriu, e cila konfirmoi gjithashtu se puna për rikthimin e urgjencës së re në funksion po vijon. Drejtoresha e re që sapo është emëruara e quhet Alma Cami, është një doktoreshe e cila gjithashtu ka një profesion të nderuar dhe ka vite që ushtron profesionin në qendrën rajonale spitalore Shevqet Ndroshi, tashmë do t'i bashkohet ekipit të QSU-s. Ministri, jemi vetëm pas zgjidhja për urgjencën e spitalit qendror? Patjetër, është pika e parë në rendin e ditës në menaxhimin e punës dhe në agjendën e punës së drejtoreshës së re. Kjo do të thotë që nuk ka mundur zonja Fico që ta vërë në punë urgjencën. Kjo do të thotë që puna do të vazhdojë, nuk do ndalet, punët e mira do të vijojnë për shëndetësinë. Kur do të vihet në funksion urgjenca e re? Jemi vetëm pak metra larg saj. Sa më shpejt do të vihet në funksion, jemi duke punuar intensivisht, ashtu siç e theksova, pika e parë në rendin e ditës të agjendës punës drejtoreshës së re do të jetë pikërisht riabilitimi dhe kthimi në normalitet, por do duhet ta theksoj që nuk është ndalur në asnjë moment shërbimi ndaj qytetarëve dhe shërbimi po merret në të gjithë strukturat spitalore, duke treguar edhe një herë që sa mirë kemi bërë që kemi investuar dhe kemi shërbime që ofrohen edhe në qendrën spitalore Shevqet Ndroqi, por edhe në Spitalin Universitar të Tramës, gjithashtu edhe në urgjencën e QSU-s puna po vijon normalisht. Në pjesën që është dëmtuar nga zjarri ne po punojmë intensivisht procedurën e fondit që do të paguajë Ministria e Shëndetësisë për të rivënë në punë urgjencën e sëmundjeve të brendshme. Jemi duke punuar, drejtoresha më pas do ta ndjeki me përgjegjësi maksimale. Do të jetë një fond nga Ministria e Shëndetësisë apo buxheti nga qeveria? Ne po vijojmë punën tani, unë do të shkoj ta prezantoj drejtoreshën dhe më pas do të vijojmë menaxhimin e punës në normalitet. Shumë faleminderit gjithë, faleminderit për gjithë insistimin e këtyre ditëve. Pasi akuzoi Ukrainën për bashkëpunim me terroristët e masakrës në Mosk, Rusia bombardon egërsisht Kievin duke shënjestruar zona banimi. SBA-t paralajmëruan se po përdoren raketa hipersonike, ndërsa Lituania i kërkon NATO-s të rrëzojë çdo raketë ruse që kalon në territorin e aleancës. Që prej momentit kur presidenti rus Vladimir Putin sugjeroi pa ofruar prova një bashkëpunim të mundshëm mes Kievit dhe autorëve të masakrës në Mosk, u kuptua se Rusia do ta përshkallëzonte luftën në Ukrainë. Pas një vali intensive bombardimesh ditën e diel, shpërthime të shumta janë dëgjuar edhe të hënën në qendër të Kievit, menjëherë pasi sirenat e alarmit paralajmëruan raketa ruse në drejtim të kryeqytetit. Kryebashkiaku Vitali Klitschko udhëzoi qytetarët të drejtoheshin bunkerëve për të mbrojtur. Në lagjen e Pechersk-it një godinë 3 kaçe u shkatërua pas rënjes së mbetjeve të raketave të rrëzuara nga sistemi i mbrojtjes ajrore, dhe raportohet për disa të plagosur. Sipas kryebashkiakut, ishte goditur një zonë banimi dhe një qendër edukimi për fëmijë. Kjo që ra këtu ishte një raketë balistike dhe sirenat e alarmit u dëgjuan vetëm pas shpërthimeve të para në qytet. Pati 3 shpërthime njëkohësisht në 3 lagje, atë të Pechereskit, Solomianskit dhe Darniskit. Ishte thjesht fat që askush nuk vdish në këtë qendër për fëmijë, pasi ishte mbyllur. 5 persona kanë kërkuar ndihmë mjekësore, përfshirë një 16 vjeçare. Nuk ka vonuar alarmi i ngritur nga ambasadori amerikane në Kiev, e cila paralajmëron se Moska po sulmon shtetin fqinj me raketa hipersonike. Ukraina ka nevojë për mbështetjen tonë tani, shkruan në rrjetin social X ambasadorja Bridget Brink. 14 bombardues rus shënjestruan territorin edhe gjatë natës, ndërsa Kievi bën me dije se kishte goditur 2 anije ruse në Sevastopol të Krimes. Teksa tensionet mes NATO-s dhe Rusisë mbeten të larta pasi një raketë kruz shkeli hapësirën ajrore polake ditën e diel,
Lituania kërkoi që çdo raketë ruse që do të hyjë në territorin e aleancës të rrëzohet. Duhet të ndryshojmë qëndrimin dhe të përcjellim një mesazh të qartë Rusisë, deklaroi ministri i jashtëm lituanez Gabrielius Landsbergis. Franca aktivizoi gjendjen maksimale të alarmit për sulme terroriste pas ngjarjes në Moskë. Autoritetet folën për kërcënime reale nga ekstremistët, ndërsa presidenti Macron i bëri thirrje Putinit të mos e shfrytëzojë ngjarjen për të fajsuar Ukrainën. Frika e sulmeve terroriste rikthehet të përndjekë Europën. Qeveria franceze shpalli gjendjen maksimale të alarmit për akte terroriste pas masakrës në Moskë. Lajmin e bëri të ditur kryeministri Gabriel Attal pas një takimi me zyrtar të sigurisë dhe mbrojtjes, ku ishte i pranishëm edhe presidenti Emmanuel Macron. Pas marrjes së përgjegjësisë së sulmit nga Shteti Islamik dhe kërcënimeve të cilat peshojnë mbi vendin tonë, kemi vendosur të ngrenë në nivelin maksimal alarmin për sulme terroriste. Vendimi merret pak muaj para se Parisi të mirëpres lojrat olimpike që pritet të nisin në fund të muajit korrik. Ai lejon ndërmarrjen e masave të jashtëzakonshme të sigurisë, përfshirë patrullime të forceve të armatosura në vende publike, si stacionet e trenve, aeroportet dhe zonat fetare. Në një deklaratë ditën e hënë, presidenti francez Emmanuel Macron tha se të gjitha sinjalet sugjeronin se Shteti Islamik e kishte kryer sulmin në Moskë dhe se do të ishte cinike dhe kundërproduktive për Rusinë të fajsonte Ukrainën. Ky sulm u mor përsipër nga ISIS dhe informacionet që kemi në dispozicion nga shërbimet tona të inteligjencës dhe ato të partnerëve tan sugjerojnë se ishte vërtet Shteti Islamik që ndërmori sulmin. Duhet të përmbahemi nga çdo lloj instrumentalizimi. Do të ishte cinike dhe kundërproduktive për Rusinë dhe sigurinë e qytetarëve të saj ta përdor këtë ngjarje kundër Ukrainës. Moska ka sfiduar konstatimet e Shteteve të Bashkuara dhe vendeve të tjera se Shteti Islamik orkestroi sulmin e sëpremtes, duke akuzuar Washingtonin se po mbronte Ukrainën. Në një prononcim të hënën, zëdhënësi i Kremlinit Dmitri Peskov tha se nuk do të nxirrnin konkluzione deri në përfundim të hetimeve, ndërsa theksoi se asnjë vend nuk është imun nga terrorizmi. Ishte gjithçka përgatitur për këtë hapësirë informative për zhvillimet më të fundit në ndiqni në adysjenen.com, gjithashtu edhe në rrjetet sociale. Në orën 16:30 minuta do jeni me Andy Sport me Dea Kozman, ndërsa nga unë